Ku e bleve biletën, më trego pak? Në Durrës e mori babi edhe qëlloi që filluam telebingo, jam shumë i lumtur. Kush i, kush i numëroi ato goglat, kush i shënonte kjo? Babi. Babi? Po, babi. Sa mirë, ke ardhur me babin këtu apo vetë? Jo, babi është jashtë. Është jashtë shteti? A ti ke ardhur jo, vetë? Jo, është babi jashtë. Është jashtë po, po. televizionit Klan. A, okej. Ndërkohë parat po i merr ti, domethënë, babi po, s'ka punë. Unë. Do t'i mbash ti? Po. Babi asnjë lek. Jo, edhe babi, normal. A, ku do, se dhe unë, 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 gjithë kohës, tash po i merr të gjitha lekët. Urdhëro tani. Faleminderit. Fabian, bëj ç'të duash, sepse çeku është në emrin tënd. Po. Kështu që ta themi shumën? Okej, si duash. S'prish punë. Se do ta marrë vesh babi. S'ka problem. Okej. Mbi 10.000 euro. Dhe çfarë date shkruan këtu? 02 3 2026. Kur është 02 3 2026? Në shkurt, datën Po shkurt more, i treti shkurt është? Është mars. Mars. Po, i pra, 2 mars. 2026. Pra, kur i bie? 2026 mars. Kur i... Çfarë date është sot? Sot është 28. Jo, një, më fal. 1 mars. Kemi emocione. A është data 1 sot? Po, një. Data 2 i bie nesër? Po, nesër. Ja, pra, që nesër mund t'i marrësh këto lekë, këtu e kisha. Faleminderit. Janë, janë gati 11.000 euro.